Përshëndes edhe unë ty, Ludo, shumë. Leonora ka thonë që je strateg dhe psikolog në atë shtëpi aty, po tash po them që je manipulator. Okej. E shof me javën tjetër, Leonora. Je manipulator për faktin se ti e din shumë mirë, faktin se treshja kanë qenë shumë të fortë, se ti duke manipuluar, duke shfrytzuar situatat me Benitën dhe me Labin natyrisht, je përpjek që me nda këtë treshe, e cila ka kriju natyrshëm një shoqëri. Okej. E shohmi po javën tjetër. A dim pse? Natyrisht se është interesi yti, interesi yti për të shkuar deri në finale. Jo, jo. Është e pa me demër tem. E shohmi. Dhe kontestimin e ndjenjave të Elionës, cilës i ke bo presion gjithë këto ditë, për mua është absurditet. Pse Po, mos ta jo. besosh? Jo, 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 jo. Pse mos ta besosh? Ja, tuta, kuadër të lojës, Jo, s'ka s'kam kuadër të emociona. lojës, dëgjom. Në historinë e saj kam shumë respekt, luta.